Pensionet në Shqipëri nuk arrin të përmbushin nevojat bazike të të moshuarve, madje një pjesë e madhe e tyre përfitojnë pagesë mujore më të ulët se sa paga minimale apo minimumi jetik. Eksperti ekonomist Ardian Civici komentoi në Euronews.al studimin e realizuar nga vetë ai dhe kolegu Selami Xhepa me temën Sistemi ekonomik dhe roli i shtetit në shoqëri. Duke e krahasuar siç ndodhet rëndom në metodologjinë ekonomike dhe vlerësimit në këtë rast të pensioneve me pagën minimale ose me minimumin jetik, natyrisht akoma një pjesë e konsiderueshme e pensioneve janë nën këto dy nivele. Civici theksoi se shumat që marrin të moshuarit janë akoma më të ulta, sidomos në pensionet e fshatit, apo pensionistët që kanë qenë gjatë kohës së punës me paga të ulta. Kemi marrë shifrën që është zyrtare në Shqipëri, 26.000 lek për minimumin jetik dhe 30.000 lek që është tashmë paga minimale, dhe kemi llogaritur në përqindje, sa përqindje pensioneve janë nën këto dy shifra dhe rezulton që është një përqindje shumë e lartë. Studimi ka nxjerr konkluzionin se 89% e personave që janë mbi 60 vjeç janë shprehur se pensioni është i pamjaftueshëm për nevojat e mbijetesës, ndërkohë nga studimi ka rezultuar se në mbi 90% e pensioneve janë ndjeshëm më të ulta se paga minimale dhe minimumi jetik.